Hyn në fuqi marveshja me Italin për pensionet, ja se ku duhet të aplikojnë shqiptarët. Nga 6 koriku të gjithë emigrantët që jetojnë në Itali do të përfitojnë nga marveshja për pensionet me vendin tonë. Në fletoren zyrtar është publikuar marveshja me shtetin italian dhe klauzolat përkatëse. Kështu, të gjithë shqiptarët që jetojnë në Itali do të përfitojnë nga sigurimi i përgjithshëm i detyrueshëm për pension, invaliditeti, pleqërie dhe familjar të punonjësve të punësuar, trajtimin e posaçëm të punonjësve të vetpunësuar si artizan, tregtar, fermer dhe sigurimin për përfitim për sëmundjet ku përfshihen tuberkulozi dhe barlindja, sigurimin e papunësisë. Ndërsa në Shqipëri zbatohet për sigurimin për pleqërinë, invaliditetin dhe pensionin familjar, sigurimin për përfitimin për sëmundjet dhe lindjet dhe sigurimin e papunësisë. Pas datës 6 korik, shqiptarët në prag pensioni duhet të aplikojnë pranë institutit të sigurimeve shoqërore në shtetin italian dhe atë shqiptar, duke bërë të mundur marrjen e dy pensioneve, sipas viteve të punës që kanë derdhur kontributet. Janë rreth 500.000 shqiptarë që përfitojnë nga marrëveshja me Italinë, po ashtu shqiptarët që kanë dalë në pension përpara 2024-s mund të aplikojnë për të përfituar nga kjo marrëveshje. Deri tani shteti shqiptar ka negociuar edhe lidhur me marrëveshjen me 17 shtete. Negociatat së fundmi janë përqendruar me qeverinë greke.